kokainë në pjesët intime dhe u nis drejt Sarandës, si u kap i riu nga Tirana. Në Sarandë është arrestuar nga policia një 36 vjeçar pasi është kapur me kokainë. Mësohet se është arrestuar shtetasi me inicialet SHK lindur në Dibër dhe banues në Tiranë. 36 vjeçari është arrestuar në vendin e quajtur Ura e Kranes, teksa vinte me mjetin e tij nga Tirana për në Sarandë. I riu për t'i shpëtuar në një kontroll i policore kishte fshehur drogën organe gjenitale. Pasi policia bëri kontroll në makinën e tij dhe në trupin e tij u gjetën 50 gram kokainë.